Nëse e shohim që ka fillu lufta në Ukrajina dhe s'po i shihet fundi, në Britanitë madhe është ndru monarku dhe sonja, 2-3 kryeministra i kanë ndru si vjet, në Iran prej krejt veneve kanë nisë protesta dhe po kërkohen drejtat njeriut, pandemia nuk ka përfundu në botë halja, këtu halët tona duken pak ma dvogla, po një vjetë mira jemi marrë me dopri këtyne temave, edhe në fund dikun Kosova me Serbinë si e të marrë vesh edhe matutje. Me interpretu ngjarjet politike dhe në botë prej perspektivës së Shefqet Krasnisit, këto janë shaja të vogla të kiametit. Vogla, ashtu. Po në politikë janë vetëm ngjarje të kthyeshme, mendoj, nëse shikon historinë, ka pas ngjarje edhe më apokaliptike në të kaluamën, edhe që e kanë dridhë botën, e kanë ndryshuar botën. Edhe disa nga këto elemente kemi pas edhe këtë vit, sidomos me luftën në Ukrainë, e cila pa dyshim që botën nuk e ka ndryshu vetëm këto 2-3 vitet në cilën do të jetojmë, por do të ndryshoj edhe geopolitike në masë madhe në vjetet edhe dekadat e ashme. Të gjitha ngjarjet që ka ndodhur në botë, prej pandemisë, luftës në Ukrainë, mandej çështjeve ekonomike, natyrshëm ndikojnë edhe në Kosovën e vogël, e cila në shikim të parë duket e izoluar nga bota, po megjithatë ndërvarësia me shtetet edhe me fuqitë e mëdha është e madhe dhe normal që ndikon. Disa çështje të cilat kemi mujt padyshim me i bëmë më mirë për mbrenda Kosovës, ku nuk ndikon as lufta, as ekonomia, unë besoj që aty kemi dështu. Një gjë që më ka çudit më shumë edhe duke njoftë kryeministin Kurti, dikur edhe vetë kam besu që Zoti Kurti nuk e toleron askënd me dështu. Pra, ka qenë një farë bindje në opinion publik që aja as babën e vetë nuk e toleron kur e ka gabim. Dhe thotë, kjo ka qenë bindja në opinion publik. Por që a kemi pa në vitet e fundit, është që aja ka toleru atë shumë, ta zëmë në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Politikën e Jashtme, tashë një vetë nuk kemi asnjë njohje, asnjë antërsim në organizatën ndërkombëtare, kemi defunksionalizim total të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Me ligjë, Ministria e Jashtme është shpërbë dhe është kriju një ministri e re që ka qenë antiligjore, antikushtetuse. Misionet diplomatike të Kosovës janë boshatisur në përkrejt misionet ku janë, ka dështu funksionimi i dërgimit të diplomatëve në përmisionit diplomatike. Pra, në për gjithë këtë krizë të madhe të cilën e përjetojmë, ne kemi pas një politikë të jashme e cila ka qenë për tokë, për qëfar është me keqëja është që është toleru nga udhëheqësja politikës jashme që është presidentja dhe një aktere rëndësishmë që është kryeministri, me që kryeministri dhe presidentja janë vetë mjaftu me vizita kurtuazie në shtetet e botës edhe e kanë reduktu politikën jashme në vizita, kanë mendu që kjo është politika jashme. E sektorët e tjerë ku po ashtu ka pas tolerim ka qenë padyshe Ministria e Shëndetësisë, pra kryeministit nuk ka bo vonë kjo farë punë, me rëndësi ai është kryeministër, pra kur është ai aty, do më thonë, gjithë ka funksionë mirë, adhe si kenë një ministër si s'ke, aty gjithçka në rregull. Tensionet në veri, në mas të madhe, unë mendoj që i kanë konvenu edhe Zotit Kurti, me qaj që nga fillim e arës ti në qeveri, e ka synu, prioritet e ka pos dialogët 7-8, ju e gjenë, dhe për me majt prioritet 7-8 dialogën, natyrshëm duhen krizat. Thotë, ti dush situatën me pru në atë gjende që mësë më shku në tavëllit negocijës. Që më dhoshë cilë e konsekuente e ti, është pa i manë përëndimet zgjëdhore. Një farë forme po, për tensionet në veri i konvenojnë agendës e ti për me po status quo në procesin e dialogut, nga frika e ti për me bo, si qaj e qunë kompromise, me që për 20 vjet i ka ligjeru këti mileti që joja është trimni e poja është rasti. Edhe tash, se më thonë, është duke insistu në jo, por ditëve të fundit kemi pa që nga njëherë një jo kundër bashkësisë ndërkombëtare, shtetë bashkuarat e Amerikës, është me kushtushme sësa ndonjë po e letë
e cila me gjitha të e ka rujt funksionalitetin e shtetit Kosovës. Edhe nëse i kthe... Po e let. Tash. Krasim, një Republika me... Sërbës ka një farë po e let. Ku ka pasë Republika Sërbës? Një po e let. Tash ki elementë Republika Sërbës ka, ku e u leksin të cilën... Qërë elementë, që e të vullë? Tash ki, a e kontrolon të veriju në Kosovës? Poj, prej të tash të kjo është në cilë. Këmë thonë të shumë lutë. A të shkosh? Bazën e protektorat në përkomtar.